praktik në harmoni me natyrën, pashkaktuar ndotjet të ambientit, me bateri më të madhe dhe vozitje të rehatshme e dizajn fantastik. Kjo vetur nuk ka asi të mos ju bie në sy. Vetura që përshinim mrapa është modeli 2 të Volkswagenit komplet elektrik, është Volkswagen ID.4, është një vetur më e madhe se ID.3-shi, me shumë a shumë teknologi të avancume, gjithashtu është të arrit atë që ka duhet me arrit pra përparimin drejt veturave elektrike. Është vetur e përshtatshme për të gjithë, e pajisur me teknologjinë e fundit, gjë që e bën të jetë të thjeshtë e të rehatshme vozitjen. Me ID.4 është një vetur shumë më e përdorshme elektrike, me një mundësi të vëzitjes autonome deri në 520 km. Ofrohet me motor të ndryshëm, ku motori më i kërkuar është ky me 77 kW. Pasi që ofron 520 km vëzitje autonome dhe ka kapacitet të mbushjes, varësisht prej mbushjes prej 3 orë deri në 15-20 minuta. Flasim për rengjin me mbush bateria prej 20% deri në 80%. Kërkesat për vetura elektrike po rriten çdo herë më tepër. ID.4 ofron edhe më shumë hapsinë, është në kategorinë e themi Volkswagen Tiguanit. Pra është një crossover, gjithashtu ka mundësinë me qenë edhe me vëzitje me 4x4. Vetura që kemi këtu sot është me tërheqje me rrotë mrama, mirë po versioni ID.4 GTX ofrohet me tërheqje me 4 rrota, përsëri me motorin e njëjtë, 77 kW, me një fuqi prej 204 kuaj fuqi, po me vëzitje me 4 rrota. Por sa dallojnë në vozitje veturat elektrike? ID vjen në disa nivele të pajisjeve, pa flasim për ID.4 Pro, ID.4 Pro S, ID.4 GTX. Gjitha këto janë nivele të pajisjeve, por të veturat elektrike niveli pajisjeve dallon, pra nuk është liria që ka qenë në veturat konvencionale për konfigurime. Veturat elektrike vinë në pako të ndryshme, ku me një nivel vinë në mënyrë automatike disa pajisje më të avancume. Në për shembull vetura që e kemi këtu ka shumë pajisje standard, siç janë rrotat e aluminit, mandoja, dritat matrix, sistemi autonom i vozitjes, niveli navigimit dhe shumë pajisje tjera. Niveli i vedijes për vetura elektrike më i me thonë që është rritë drastik në treg, në mënyrë drastike, për njerë kemi pas një rritje të kërkjesës, duke se na pohecim në hapa dur rreth adaptimit të veturave elektrike në tregun e Kosovës. Na jemi duke u përbalë për momentin në vështërsi që vazhdojmë prej pandemisë të udhje në furnizim e vetura, kjo ka bo që mos me arrit na me i përmbush kërkesat e tregut, mirë po në fakt ka mjaft kërkes, edhe sidomos me rritjen edhe të rjetit të mbushësave elektrik, që ka fillu në njërë shumë të shpejt me u zhvillu edhe në vendin tonë, atëre kërkesa për vetura elektrike është rritë. Vlen të eksohet që në qmimi veturave elektrike në parim është ma i shtrajt, mirë për nëse logarisim mirë mbajtjen, veturat elektrike nuk ka nevoj pëthuj se fare për mirë mbajtje. Vetura ID.3 dhe ID.4 që i ofrojmë ne, kërkohet që njerë në 2 vite të ju bëhet një kontrol në servis, edhe të ndërohet filteri i brendshëm i klimës, pra nuk ka diçka tjetër që kërkohet, kjo e bën që kosta e operimit me vetura elektrike, sidomos për biznese, me qenë shumë më e ulët. Kjo ka bërë që me urrit edhe kërkesa. Në anën tjetër gjithashtu duhet të cekim që me energji elektrike, edhe pse ka ndryshime të çmimeve të energjisë elektrike, prapë me nivelit të çmimeve që janë sot në Kosovë, me një, dikon mesatarisht 1 euro, bën 100 km. Që është drastikisht ma pak se sa, le të themi, shpenzimet me naftë ose me benzinë.
Me fillu me vazit me veturë elektrike, kërkan pak adaptim, ma shumë kërkan në vedijen e vazicit. Si ndjen, vetura elektrike është shumë ma e mirë se vetura konvencionale, ka ma pak zhurëm, nivelin e levëshmëris për shpejtimin e ka shumë atë shpejt, edhe fuqin që e prodhën e ka më të madhe. Na kemi ndëgju shumë shpesh që gjithë frikzohen nga ajo se do të mbetit pa bateri ose ku do të ambush. Kjo kërkon kurrë më shumë se një planifikim të thjeshtë të udhëtimeve që kemi i bë. Nëse vlazim për ID4 që ofron një range deri në 520 km, atëherë është shumë lehtë për rajonin se ku vëzitet vetura jon, me pas një planifikim se ku kemi udhëtu ose si kemi udhëtu. Problemi vazhdon kryesor me mbet rrjeti mbushësave elektrik. Është diçka që po shkon të u përmirësu shumë shpejt, mirë po ka nevojë me u përmirësu hala në mënyrë që me qenë i lirë prej asaj mendimit se ku do ta mbushi veturën. Në momentin që kemi rrjet mirë të mbushjes elektrike, atëherë adaptimi i veturave elektrike është edhe më i lehtë. Në momentin që ti nuk ke nevojë me mendu se ku kemi mbush veturën, e din që mrena një cilës do rrugë kim mbushja elektrik, atëherë unë mendoj që adaptimi ka me qenë shumë i shpejt pasi që ndjenja e vëzitjes, edhe thash ato efektet pozitive të mirëmbajtjes, kanë me bëjë që njerëzit me pas shumë a shumë dëshirë me vëzit një veturë elektrike si një veturë konvencionale. Përveç shpejtësisë dhe rahatisë, ID4 ofron edhe shumë sistemet sigurisë që ndihmojnë se cilin vëzit në rrugë. Do më thonë sistemet e sigurisë si lane assist që të mbanë via rrugës ose sistemi i kontrolës distancës janë sisteme standarde në ID4. Për më shumë, ka dhe sisteme shtesë si qërtë kokpiti virtual që ofrën siguri shumë të madhe, sidomos në navigim dhe se cili vëzit se ka për para direkt informatat e sakta sa është limitin rrugën që është u vëzit, qëfar drejtimi duhet të marë edhe nëse ka nda një rrezik të paparashikueshëm në rrugë. Pra ID4 është i pajisur me gjitha sistemet e mundshme që janë për momentin në teknologjinë e automotive që janë në dispozicion gjitha i gjeni në ID4. Shumica prej tyre janë si pajisje standarde, por ka edhe që janë pajisje shtesë. Por she Prishtina është vendi ku mund të gjeni këtë veturë, por edhe të tjera, gjithashtu të mësoni për çdo detaj rreth tyre. Veturat elektrike ID3 dhe ID4 mundeni me i pa nga ofër edhe në Porsche Prishtina. Mundeni edhe me i testu me provu ndjenjen e vëzitjes me veturë elektrike. Çmimet dikon për ID3 fillojnë rreth 40.000 euro, kurse për ID5 fillojnë prej 50.000 euro e lartë. Është kritike për momentin që ka të lashe globale në nivel të furnizimit edhe afati për pritjes për veturë është pak ma i qatë. Si do qoftë duke adaptu me teknologji të re, këto janë të pritshme. Ne i presim gjithë klientë që dojnë me testu, me e pa nga ofere, pse jo dhe me shiku mundësit për blerje. Vlen teksozë, ne bashkëpunojmë me gjitha bankat që janë në vend. Me Raiffeisen Leasing edhe me Bankën Ekonomike ofrojmë direkt blerje me leasing, që mundësën që se cili shtetar me pas një kosto fikse mujore për vëzitje me vetur, edhe me vetur elektrike të e di që s'ka me qitë edhe naftë dhe benzin, ajo mbetet kostoja për cilin du të me pagu për me vëzit veturë.